Ndërmjetësuesit ndërkombëtar patën shpresuar se do të siguronin një armëpushim 6 javor përpara se të fillonte Ramazani. Por Hamasi refuzoi çdo formë marrëveshjeje që nuk do të sillte një armëpushim të përhershëm në Gazë, një kërkesë që u refuzua nga Izraeli. But what I can tell you is we're working intensively with Israel. Mund t'ju them se po punojmë intensivisht me Izraelin, Katarin, Egjiptin për të parafruar qëndrimet dhe për të arritur një marrëveshje. Kemi bisedime që po zhvillohen edhe në këto momente që un po flas këtu dhe jam i bindur se këto përpjekje do të vazhdojnë gjatë ditëve në vijim. Tha nga Vjena sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken. I'm convinced they'll go on into the coming days. Ndërkaq anijet e Shteteve të Bashkuara po lundrojnë drejt Gazës në një mision humanitar të urdhëruar nga presidenti Joe Biden. Objektivi është ndërtimi i një porti të përkohshëm në brigjet e Gazës ku do të shkarkohen ndihmat e ardhura me anije. Once constructed and it's fully mission capable, we're able to. Sapo të ndërtohet dhe të jetë gati për të kryer misionin, ne do të jemi në gjendje të dërgojmë 2 milion vakte ushqimore në ditë, thot gjenerali amerikan Brett Hinson. It's about 2 million meals a day onto the shore for relief. Por ekspertët thonë se procesi kërkon kohë dhe është i kushtueshëm. The joint logistics over the shore is a band-aid. Logjistika e përbashkët në Bregdet është e improvisuar. Mënyra më e mirë për të dërguar ndihmë do të ishte me kamion, thot ish koloneli Kaggins. Deliver aid is to bring in trucks. Por kamionet dhe qendrat e shpërndarjes së ndihmave janë sulmuar dhe palestinezët po përballen me uri. Moli lundrues do të duhet disa javë që të mbërrijë dhe rreth 10 ditë të tjera për të montuar. Ndërkohë ushtria amerikane dhe vende të tjera si Jordania dhe Egjipti po i dërgojnë ndihmat në rrugë ajrore. Por ndihmat nga ajri janë të pamjaftueshme. Një avion transportues C-130 mund të mbartë po aq pak ndihmash sa një kamion. Sean McFate, autori i librit Rregullat e reja të luftës, thotë se planet amerikane për shpërndarje ndihmave janë të pamenduara mirë. You don't know if the aid is going to the right people. Nuk dihet nëse ndihmat shkojnë tek njerëzit e duhur, pasi nuk ekziston kontrolli drejt për drejt dhe Hamasi i ia vjedh ndihmat popullsisë. Pra duket më tepër si një manovër politike në një vit zgjedhor nga kjo administrat vetëm për të treguar se po bën diçka, thot zoti McFate. Rather than to actually do something. Ndërkohë çdo ditë e luftës sjell vuajtje të mëtejshme për palestinezët. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Gazës, të kontrolluar nga Hamasi, rreth 65 palestinezë u vranë dhe 112 u plagosën gjatë 24 orëve të fundit. Të paktën 31553 palestinezë janë vrarë dhe 73546 janë plagosur që kur Izraeli filloi fushatën ushtarake pas sulmit terrorist të Hamasit më 7 tetor, ku sipas autoriteteve izraelite u vranë 1200 persona. Dhe u morën peng më shumë se 250 të tjerë.